Në tekst mund të vendoset dhe data dhe koha momentale me komandën insert text, data dhe time. Ekziston mundësia zgjedhjes së mënyrave të ndryshme të shënimit të datës dhe kohës. Insert data and time. Na hapet dritarja ku mundi mi zgjedh formate për datën dhe kohën. Mundi mi zgjedh për cilin region, shqip, ku ta shqipët viti, muaj, data, ose ky format, e shënojmë tash këtë formatit, dhe këtu e kemi OK. Në qoftë se zgjidhet update automatically, atëherës koha dhe data do të rregullohen sipas kohës dhe datës së kompjuterit të juaj.